Unë kam qenë qitje. Dhe në qoftë se do plaste lufta, unë isha sniper, rezervist. I mat jam rritur në për reparte ushtarake, mes burrash të fortë. O, edhe qisja, bëje qitje. Ti veti nuk i pëlqente kjo gjë. Mas më pap, thoshte, atë, a, pa, atë keqen, se i ri qefi, ja. Edhe nuk i pëlqente. Mas më bab, lera armë, që do, boll, jam unë, kam tërë jetën gazernë, që punë ke ti. Mbaroj vitin e tretë liceun, kishte qitje në armë, babi ishte komandant batalioni. Do më burri mënçur. E më thot, kam qitje në armë, tha, me batalionin do vish. Do vije, thashë, po do qes, po do qesësh, sa nuk do shohësh tabelat, normal që do qesësh. Mirë, mirë. Qefi më. Bëri batalion qitje në kanë qenë me llambush. Bëri batalioni qitje, ushtri. Reparti kimisë. Mu të uzina tankeve, tani nga krau tjetër i lumit Tiranës, në shkolla qenve, më tha. Se më rritë pras. Vdisja për kalë më maj triciklave, maj makinave, pistoleta, rrypa gjona. Vdisja, maroj. Fi, ne na edukoni që ti do të jesh ushtari i partisë, papa. Kjo po na edukonin. Edhe i thot oficerëve merrni batalionin çoni në gazernë. Edhe mbajti shefin e shtabit, komisarin edhe armatorin edhe rojet e poligonit. Edhe i vat kishte Kalashnikov rus, pra prodhim Bashkimit Sovjetik. Armë shumë e bukur, me thonë drejt, Kalashnikov. Edhe më thot mua, i thot armatorit, një në stret, rreth me të pas, ka ndru jetë. Thot, pesë karikator me gjurmë lënës, me fishek gjurmë lënës. Thot, komandanti, thot, ç'ke për ti firmosur, apo ç'ke? Gjurmë lënës i shef natën plumi, se ata kanë fosfor në maj dhe fërkimi me ajrin ndriçon dhe ti e shef kush ka plum. Po. Armë, tha unë. Do të thënë, komanda është e tillë, urdhri është i tillë, qëllosh pesë karikatorët pa ndalim breshkëri, pa ndaluar. Mos i bjerë as tabelave bjeri kodrës. Pa ndalim, pa ndalim, pa ndalim. Dakor. Qefi mo, do qëlloj. Rambo. Qa pozicioni të gjush, barkas, gjunja, po në këmbë, në këmbë. Mbrapa, shefi shtabit, komisari, se ishte koja e Enverit, ishte komisari edhe babën, armë bush, bram, bram, zjarr. Rrrr, karikatori parë, ndro karikatorin armë bush, fut dytin armë bush, rrrr, po kodrës. Pesë karikator. Të e treta unë mbaj mend që nuk e di psova diçka, po nuk di se ishe i vogël, 17 vjeç. Bile mbrapa erdhi policia se të shit gjush 155 fishek kështu në 10 minuta. Pas në punë. Thotë që po bëhet luftë. Është luftë praktikisht me 155 fishek sa kanë 5 karikator. Në luftë. Është mban luftë, mban dy orë luftë. Po ngela ha, ngeli arma hapur, shuli hapur dhe po nxjerrte tym. Edhe pale si duhet isha shfrytyruar. Edhe erdhi babi, hoqi ma hoqi armën nga dora, hoqi karikatorin, bëri shkrepin bosh dhe, pra që u siguru që s'kishte fishek dhe i thot Nikollës. I thot komisarit, thot Niko, merr kalli, e si para. E mori. Po koda. A futi krahun. A bab, ç'a ndjen? Nuk e di babi, thash, ç'a ndodhi, thash, kujdes. Nga ma qetësinë e vet, tha. Prandaj tha mua nuk më pëlqen, tha që ty të pëlqen arma. Lëri filmat e Sergio Leone, sa që janë shumë të bukur. Që thot, e vetmja gjë që mund të ndaloj plumbin është dollari, jo. Kur ke armë në dorë, tha, ti je në vend të Zotit, tha. I merr jetën tjetrit me një kaq pak. Dhe po të pëlqeu arma, një ditë do vrasësh. E para. Dhe e dyta më tha, mu plumbi kur prodhohet, se ushtarak i vjetër, që tërë jetën gazer. Plumbi kur prodhohet, tha, nuk prodhohet as për gur, as për tru, as për dhe si ja këputet i kodrës. Prodhohet për mish, pra prodhohet për të vrarë njeri. Prandaj lëra armë. Unë që atëherë nuk kam prek më armë në dorë. Se e tha. Do me thënë, ai fjala nuk i funksionoi. Zgjodhi një mënyrë për të maneveritur dhe në 97-ën ku vini çuna të lajs, ta zë këna marrë. Në fakt fjalë ka bë këtë taktikën, si që i thon plumbi del në plumb, Maneveriti, ta thotë, tha. maneveriti. Ma veli, si të thuash. Dhe unë që atëherë s'kam prek më armë. Edukimi i mirë për ndërrohet.